Dashur miq, që kthyem sërish në studio. Tash më kam edhe kolegun Prana Agronin, I cili u bashkua. Si kalova Agron? Mirë shumë, mirë, jashtëzakonisht mirë. Po vije keq për atë defektin e vogël, problemin e vogël teknik që pas kemi pasur, unë nuk e kuptova, por besoj se ka qenë e kaluar dhe është kuptuar mirë, diçka që kemi biseduar me trajnerin Bunjaku. E vërtet, ju dëshirojmë sukses dhe urojmë që të fitojmë, pse ju në ndeshjen me Turqinë që do të jetë. Shpresojmë që po. Do të kalojmë tutje tek tema tjetër që do diskutojmë. Nis festivali Shanti Yoga Fest dhe për këtë temë ne kemi ftuar Therese Heinisch, mësuese jogas nga Lodra. Mëngjesit. Good morning. Kemi Suada Pajazitin, mësuese jogas dhe organizatore e festivalit. Mëngjes. Dhe Dafina Mustafa, organizatore. Mëngjes. Mëngjesit për ju. Pra, është edicioni 2 që nis I Shanti Yoga Fest, festival. Një festival shumë interesant, po jo, unë do doja të nisja nga emri e dita ta kuptojmë çai bie kjo Shanti Yoga Fest apo jo, po e shohim edhe në të bluzat që ju keni, edhe po shihet shumë mirë, kështu që nuk e kam problem për me lexu. Po do të thënë është edicioni 2 siç e përmendi Edita, sigurisht edhe edicioni I parë ka shku mirë, ata që kanë qenë prezente din, po pse Shanti Yoga Fest, çfarë do të thotë, çfarë nuk kupton kjo? Edhe një festival për yoga nuk është se kishim dëgjuar para edicionit të parë. Po faktikisht hera e parë ka qenë vitin e kaluar, që është në Bajt, atë kohë nuk kam qenë organizatore, kam qenë e ftuar si Mysafire, ndërsa këtë vit jam involvuar edhe vetë në rreth organizimit. Shanti jemi përzgjedhur për këtë emër sepse do të thotë paqe. Edhe qëllimi I këtij festivali është ta promovojmë paqen, tolerancën edhe mirëkuptimin për njëri tjetrin. Është kohë shumë e mirë kur po mbahet, është veç pak para zgjedhjeve, kështu që gjithë qytetarët janë të mirëseardhur atje, pak me qetësu mendjen, e kur të kthehen, të dielën janë të prest për me votu me mendje të qetë. Ide shumë mirë. Pa u imponu prej televizionit. Mirë, Therese është për herë të parë në Kosovë? Therese, you're here for the first time? No, it's my second time in Kosovo. Before I've been traveling individually and now I came for the festival. Okej, është hera e dytë në Kosovë për te. Herën e parë ka qenë vetëm si turiste, ndërsa kësaj radhe ka ardhur enkas vetëm për festival. Pra, si është të jesh një mësuese jogas? How does it feel like to be a yoga teacher? It's wonderful. It's the best profession in this world. Është profesioni më I miri që ekziston në botë. Gjë që pajtohem edhe unë. Po, çai bie, po, është shumë interesant. Sa më thon për tonin, kështu që. Edhe ne themi, po, e kam përshtypjen se këto për shkakun nuk bën nervoz asnjëra. Bëni nervoz në fakt ju mësuesit e jogas, a shqetësoheni për gjëra që ne mbasi I marrim më afër zemrës edhe e stresojmë veten pa nevojë? Well, the question is, because they claim that their profession is the best profession in the world as well. So, but he thinks that maybe it's because we are always calm and peaceful and we never get hot temper. Is that true for the yoga teacher? I'm still a human. Exactly. Although I'm a yoga teacher. So I still have feelings, I still have angers, but of course I learn to cope with them in a much more peaceful way. And for me it's just a great passion, especially teaching it. Is like giving people so much because they learn to relax and to be more calm and be more peaceful in this world. And that is the beauty about it, because I teach other people to do that. Po pra, sigurisht se ishim pajtu edhe ne me Theresën, edhe ne jemi qenie njerëzore, kështu që edhe ne kemi ndjenja, edhe pse kemi eksploruar botën spirituale, por ballafaqimi me problemet ose me nervozizmin, me stresin është shumë më I lehtë kur praktikon profesionin e jogës. E veçanërisht kur këtë mund ta ndash edhe me të tjerët, edhe e sheh rezultatin të njerëzit, e ndon paqen me ta, edhe është me të vërtetë shumë rewarding që të duhet një me përkëtëri se so përjtojt fjallja. Mirë, Dafina, përnë pak të ju, jeni bërë gjithë shka gati që të filloni? Po, jemi bërë. Flasëm pak rreth organizimit. Po, sot do të filloj festivali, me një ceremoni të hapjes. Festivali do të zgjasë deri diellën. Në festival do të ketë shumë aktivitete, do të kanë ardhur edhe shumë mësues nga Evropa, Amerika, Pakistani, edhe shumë mësues vendor të Kosovës. Ç'a ndodh gjatë kohës sa mbahet festivali, përveç jogas? Po, cili është, si më thon, rutina, agenda, ju mblidheni mësues të jogas edhe adhurues të jogas gjithashtu apo jo? Po ç'a ndodh? Po ndodhin shumë gjëra.
Zbulot e vërteta. Zbulot A e dini? Ka shumë aktivitete, kemi po pak ma interesant që me pas aktivitete edhe për fëmijë, edhe për tritun, me pas edhe vallëzime, ka se yoga vetëm si fjalë nuk mund të mi përfshi, nuk është aq e thjeshtë, pra është jashtëzakonisht e gjerë, edhe ka me pas stile të ndryshme të jogës, ka me pas për fillestar, ka me pas vallëzime si që e përmenda, ka me pas aktivitete, nutricion, edhe e bindur jam që se cili që ka me ardhë, ka me ndaj knaqe me një përvoj shumë bukur. Mirë, dim se yoga praktikohet nga miliona njerëz gjithë botën, por nuk është kultura jona, por ka filluar edhe tek ne. Po këtë vit ka interesimet madh se vitin e kaluar? Po çdo ditë po rritet numri i të interesuarve, po ka shumë interesim edhe nga secila moshë, prej moshave të reja deri në moshave më të moshuara. Pra të gjitha moshat mund të bëjnë yoga. Po, kujt i rekomandohet më shumë, kështu si krejtëve. Edhe fëmijëve për shembull që dikush mund të thotë fëmijët pse kanë nevojë të bëjnë yoga kur ata kanë botën e tyre, s'kan stres, kanë ngatësi. Nuk është për stres, por është vetëm me njoft vetën ata sa më shumë me yoga, me meditim. Edhe natyrisht edhe ushtrimet fizike nuk kanë me se edhe pse janë të njoftuna në botën e perëndimit, ato derisa vetë fakti që yoga ekziston për mija vjet, do të thotë që është jashtëzakonisht e mirë për trupin, për mendjen edhe kur fëmijët fillojnë me praktiku qysh në moshën e re, ata mësojnë qysh me jetu, edhe përveç asaj na ju forcon sistemin imunitar, të gjitha sistemi nervor janë në harmoni me njëra tjetrën, se ka zgjatë shumë kohë derisa janë dizajnu këto ushtrime, vetëm që me pas sa më shumë benefite prej tyre. Kështu që edhe fëmijët kanë benefite të pafundshme prej praktikimit të jogas. Ata pyesin pak mësuesin? Po, mësuesin që na vjen nga Anglia, si është në Angli me yogan? Kush bën yoga atje? Yeah, how is it in England? How is yoga popular there? Like who practice it mostly? So many people practice it nowadays. It became a huge fashion. So really there are many studios popping up everywhere, many different styles of yoga, many different teachers with different approaches. It's an answer to our stressful everyday life in this modern world. I guess people need to focus, need to calm down, need to meditate. And that's why it's so popular everywhere. Pra, njëjtë sikur se edhe te natë, siç po bëhet më popularizuar çdo ditë, po, edhe në Londër, sipas Theresës, është praktikohet jashtëzakonisht shumë, edhe studio të reja hapen çdo ditë, edhe Theresa thotë se është qasja më e mirë si të ballafaqohemi me përditshmërinë tonë. Kur e kemi mendjen e qetë, marrim vendimet më të mira, edhe e jetojmë një jetë më të lumtur, edhe më në harmoni me njerëz për rreth me. A mundet profesoresha Therese që na mësoj edhe neve se si meditohet? Edhe këtë e duam pa pareni. Po pyst në herë. So they're asking whether it's possible free of charge to perform a short demonstration on how to meditate, but I would suggest rather to show some asanas because meditation would be a little bit more difficult to. Yes, I think so too. I would be glad But free of charge, is it possible? Yeah. For you today. Extra for you. You need connection here. Everything goes under with connection. Çfarë duhet kemi parasysh para se të bëjmë yoga? Meqense se tash po zëmë rastin të kuptojmë. Okay, so before we begin, could you just share what should they pay attention to before they start practicing? Okay, so it's very important to if you have any injuries or any problems in your physical body, it's important to check before what movements you're supposed to do and what not, what are counterproductive. And the most important thing for me, especially in the physical part, in the asana part of yoga, is to just listen to your body. So whenever you feel pain or anything like that, don't go further. Be loving, be kind towards yourself. Pra, para se gjithashtu është shumë e rëndësishme nëse kemi ndonjë problem shëndetësor apo ndonjë problem në trupin fizik, atëherë është e domosdoshme që ta informojmë mësuesin, sepse e kam vërejtë edhe këtu në Kosovë, po ndam shpinda, po filloj yoga, po ndam qafa, po filloj yoga. Duhet patjetër më konsultu me mjekun e pastaj me informu mësuesin edhe gjithmonë me ndëgju trupin edhe kur mos me shty për te i mase, po me trajtu me shumë dashni, sikurse që e kishim trajtu një foshnjët, për sa lindën me trajtu trupin tonë.
Mirë, atëherë. Mund ta bëjmë apo? Mund ta bëjmë. So, would you? Edhe ndërkohë mund të flasim për festivalin pak me organizatorët? Dafina. Po me Dafinën festivali, pra e thamë, zgjatë 3 ditë apo jo? Po, atë filloj prej sot deri në Sqaruam pak a shumë se ç'a ndodh, po kush mund vite asëm në festival? Dikush që ka interesin tash po na sheh edhe dëshiron të jetë pjesë e festivalit. Ç'a duhet bëj? Mund të vi çdo njeri. Ndërkohë Therese është duke bërë detyrën e vet. Apo na pret, okay? Po na thuaj shpejt. Mund të vi çdo njeri, sidomos edhe prind që kanë fëmijë dhe nuk dim ku mi lënë fëmijët, e kemi aktivitete edhe për fëmijë. Në këtë festival ka shumë aktivitete ndryshme, të filluar prej fillestarëve deri më të avancuarit, kështu që në yoga mund të vinë të bashkangjiten çdo kush në natyrën e bukur. Qëllim promovimi. Edhe mandej mund të vazhdojnë nëse veç ju pëlqen. Ç'a shohim tash? Tash Theresa don me na performu një sekuencë të shkurt. You're going to perform something short, a short sequence, which is coming from your intuition. You didn't prepare previously nothing. No. No, so kjo just ka me performu diçka tjetër. Diçka spontanisht është. Po. Yeah, and the main part will be Virapatrasana, which is warrior pose, which is a very powerful, beautiful pose. Ka me performu Virapatrasana, është pozita e luftëtarit, edhe është jashtëzakonisht e fuqishme, edhe shumë e bukur, edhe shumë energjetike. Ka lloje të ndryshme, pra tash ta shohim. Në zamra. Nuk kam praktikuar në Unë mendova që ti po bën bashkë? Unë mendova që duhet të ulim aty, të këm kryq edhe thjesht të meritoj. Apo, harova unë me përkthyer ju pyetët për meditim. Kjo ishte përmbimi asanave. Po them. Thjesht ne ndonjëherë përcetojmë jogën thjesht ashtu që duhet të ulim të mendojmë edhe Po, ajo edhe është, nuk keni as pak gabim, se edhe meditimi është pjesë shumë e rëndësishme e jogës. Po, edhe gjatë lëvizjeve njeriu mund ta praktikojë edhe meditimin. Kështu që janë lëvizje goxha të rënda edhe këto për t'i bërë. Duken goxha përgatitje fizike, po jo, është vërtet që duhet përgatitje fizike për t'i bërë. Sigurisht ato të përshtatshme, veshjet, edhe natyra është ajo më përshtatshme për që duhet bëjnë këto. Apo s'ka rëndësi? Po, natyrisht që preferohet në natyrë, se na vetë jemi natyrë. Nëse 3/4 të trupit tonë është ujë, në 4 është pjesë të lidhjet njëjtë sikurse edhe toka, sikurse çdo gjë rreth nesh. Pra, është përputhshmëria, është jashtëzakonisht e bukur lidhshmëria me natyrën. Më duket që është pak e vështirë te meditimi. Po kalojmë pak ai thellimi, si duhet të largojmë mendjen nga gjithçka dhe të ndjejmë vetëm atë muzikën. Apo si është? Muzikën e shpirtit. Muzikën e shpirtit është shumë nuk është e lehtë, por nuk është e pamundur. Njerëz sikurse në fitness kur shkojmë edhe dojmë me fitu një muskuj, mi definu muskujt, duhemi me praktiku çdo ditë. Njëjtë është edhe me meditimin. Duhemi me praktiku çdo ditë edhe mos me mundu me kontrollu mendjen, me thonë s'du me mendu, po thjesht me i vështru, me i vëzhgu mendimet. Qatë bëjmë që sa po t'i bëjmë sytë nga kujtovat a i kjo s'ti kredis. Dhe problemet që nga do të bëjmë. O, jeta është,
jashtëzakonisht e bukur edhe e shkon përtej këstit kredis. E kupton që s'ka rëndësi kësti kredis. Do ta provoja kam po. Edhe doja ta provoja. Vërtet, nëse Jeni shumë mirë se ardhët unë në studio, nëse nuk mundeni në festival. Do ta provojmë. Po sa duhet të meditojmë për shembull? Sa gjatë në ditë, sa minuta? Po, idealisht kishte qenë mirë 20 minuta në mëngjes, 20 minuta në mbrëmje. Do 20 minuta. Po. Mirë po, unë personalisht kom pas problem se punën e kom pas tillë që nuk kom mujt me ju dediku mëngjes edhe mbrëmje, kështu që kom praktiku atko sarë që kom mujt. Mundet njeriu edhe për shembull në trafik kur është pa i mbyll syt, me mundu mu koncentru në frymarrje edhe mos mu koncentru në botën për rreth. Edhe ajo është ime meditime. Mirë. Kemi shumë çka për të biseduar për këtë temë, sinqerisht, dhe dudojmë që edhe këtu të praktikojmë së bashku me ju. Do ta praktikojmë pas emisionit. Ashtu bën. Por ku është e rezervuar se përket kësaj bisede? Faleminderit shumë, unë edhe njerë po thënë gjithë ata që kanë interes për jogën të vinë në festival, e përmend në pak a shumë, ju sigurisht jeni edhe në rrjetet sociale, gjithë ata që mundeni me na duan të marrin informacione shtesë. Në Facebook Shanti Yoga Fest Kosovo me programin e kanë të updated atë edhe publikum edhe çdo informacion tjetër rreth transportit edhe aktivitetet që do të mbahen. Uroj që sa më shumë njerëz të mblidhen atje dhe pse ju të qetësohen mentrish por edhe shpirtërisht. Edhe ju rastisht keni shkuar në periferi apo po, është në konkret. Teknologjisë. Larg teknologjisë. Larguar nga teknologjia dhe nga jeta e zhurmshme që kemi. Faleminderit Therese, uroj që gjithçka të ecë mbartuj me kosovarët. They're just thanking you and they hope that everything will go well with the organization and with Kosovarian people. Thank you for inviting us. Të ndërruar shikues, ne do të flasim në hera tjera për jogën. Sigurisht do ta kemi edhe Suadën edhe të tjerë mësues të jogës në studio, po tutje shohim kronikën sportive. Pepe lëndohet në stërvitje. Italia bince derisa Spanja ndahet baraz në takimet miqësore. 3 qytete mbesin në garë për finalen e Ligës së Evropës. Ne shohim bashkë kronikën sportive.